Banorja e Big Brother VIP Kosova, e Donna James, kanë ndarë një pjesë emocionuese të jetës së saj personale me publikun. Ajo ka zbuluar se është aktualisht në një lidhje të re dhe shumë të rëndësishme për të, duke bërë këtë të ditur gjatë një interviste në një emision televiziv. E Donna konfirmoi lajmin që ka ndryshuar statusin e saj në një marrëdhënie dashurie. Po, është e vërtet që statusi im ka ndryshuar, u shpreh ajo, për të shtuar pastaj se zemra na ka rëmbyrë një shqiptar nga Maqedonia. Ishte e kursyer në detaje duke lënë në mister identitetin e të dashurit të saj. Për gjatë aventurës së saj në Big Brother VIP Kosova, e Donna James njohë publikun me historinë e saj të veçantë dhe sfidat të cilat ka kaluar si transgjinore. Ajo u shfaq si një individ komunikativ dhe pa komplekse, duke u shfaqur e hapur në lidhje me jetën e saj personale dhe të kaluarën.